pamje, se këtu kemi shih të veshur në pajisjet e tyre. Që s'është mirë ta shohim, për tash këta kanë drejt protestojnë. Po tash nëse ministri na thot neve 2200 euro paga, na shtaj ka informacion edhe është të dosh me publiku pa emna. Të ardhur ata. Po, të ardhur, të ardhur thot. Tash e kam një pyetje për sfeshën, pse po tikën po les pelshoj punën çdo ditë. Nëse 2200 euro paskën pag, e çat shumë ja pas ka rregullu kushtet, pse vëlla po ikën po les pelshojnë vendin çdo ditë. Se kush po thotë se po ikën? Qysh t'ja përcjell informacion ajo, kush të më falë. Jo, qëllak. Ajo, okej. Dhe më thonë, muajve të fundit, ke pas i ketë madhët polisve që kanë shu punën, edhe krye sindikalisti policis, na kemë pas edhe një dokumentar për qëtim, dhe më thonë, ka parlemru i ketë tjera, largim nga puna tash. Arsyet, o nuk i di, ato mund t'jenë personale, po nuk ndodhë për një kohë katë shkurt, katë shumë polis të alëshojnë vendin e punës. Edhe këtë duhet me shqetsu ministrin sfeshla. Ose po thamë nashtit që gjithë shka është paga. Po tash ajo është në krye të kësaj ministrie, edhe duhet ta merë me shumë shqetsim. Po në kapitalisë gjithë shka është paga. Sepse pa paga gjithë mund me jetu. Po është paga, tash për shumë paga janë edhe kushtet tjera. Ska ta themi sigurin jetësur. Po paga mi e një kushtet policinë që ska kushtet, ska uniformat mira, ska pajisje, vesh mbathje, ska ushqit mirë. Edhe qeverit e kalume s'kanë mëri më punu në drejtim të asigurime në shëndetësore. Qolak, ju me që e keni realizuar dokumentarin të ekspozeja, e keni paracitur me siguri. Cila është po, cila është kërkesa konkrete e pjestarët të këti njësiti elitar, dhe a është një kërkes me një varë forme që mund zbatohet, që qeveria mund veproj? Po nuk... Nuk ka rrug tjetër. Po, cila është, qëfar saksisht e më dhe kërgua? Këta i kanë disa kërkesa, po kryesore është ta themi paga, pas taj qështja asigurimit qëndetësor, qështja asigurimit jetësor. Ideja është që të vritë ty një polet si shëndohë dhe i rasin e fundit, edhe të iski sigurimit jetësor. Më mendoj që... Sigurimit jetësor e sigurimit qëndetësor janë vite rështë që si kam bërë as tjertë, po. Po duhet një qeverive, duhet një kryeministri ku dhepshëm, edhe me market vendim. është e vërtet që në ditë sot e po. Ndaj kemi kritiku, kemi thonë nga bimë se keni bo. Po pëse s'pebojnë këta? Sfeshla do thotë, edhaj duhet ta merë me shumë shqetsim këto largimet masive, sepse më ti këty për disa mujë, 14 policë, ose dhe më shumë këto shifrat janë publike, do më thonë në shqetsuse, për mendim timi. Po, gash, si pa t'ju, pa me të sot me... A shini drejta kërkesat, dhe si shi reagimin e...